Sot shqiptarët po bëjnë hapa të guximshëm për të nisur reforma të vështira, dhe unë dua që të gjithë ju të dini se unë dhe kolegët e mi në Washington e njohim punën tuaj të palodhur, por si çdo punë tjetër e vështirë për forcimin e demokracisë dhe rritjen e llogaridhënies, është një rrugë gjatë dhe e vështirë. Dhe unë do t'ju nxisja, e para të dini se po sillni ndryshim, dhe e dyta të mos dorëzoheni, por të vazhdoni. Ne do të mbështetemi te ju si partner në luftën kundër krimit ndërkombëtar dhe korrupsionit në Ballkanin Perëndimor, por më e rëndësishmja, qytetarët e zakonshëm Shqiptar besojnë tek ju, dhe unë mund t'ju premtoj se teksa ju vazhdoni punën tuaj, qeveria e Shteteve të Bashkuara do t'jetë partneri juaj në këtë dhe do t'ecë përkrah jush në mbështetjen tuaj dhe të Shqipërisë.